Me ministrin Sveshla jemi para juve edhe për shkak të ngjarjeve të djeshme, ndalimit të qindra qytetarëve ton nga autoritetet e Serbisë në pikat kufitare. Veprim ky hakmarrës dhe idhnak saksisht shpërfytyrues i Serbisë. Unë i bëj thirrje edhe njëherë qytetarëve ton që të përcjellin me vëmendje dhe aktivisht të gjitha njoftimet nga Ministria e Punëve të Brendshme, nga Ministria e Punëve të Jashtme e diasporës, si dhe nga policia e Kosovës, e që ndërlidhen me kalimin ndërmjet Serbisë në vendkalimet e ndryshme kufitare pra. Gjithashtu i ftoj qytetarët që në rast se kalojnë në përmjet Serbisë dhe bëhen subjekt i provokimeve apo keqtrajtimeve nga autoritetet e Serbisë, ta ruajnë qetësinë dhe të kontaktojnë në numrat emergjent që ka publikuar Ministria jonë e Punëve të Brendshme. Serbia kërkon tensione sepse nuk i konvenon normaliteti. Normalitetin në nënkupton paqe, siguri e qetësi në rajon. Sa më shumë që ka paqe, siguri e qetësi në rajon, aq më e parëndësishme bëhet Serbia, andaj edhe vepron gjithnjë në drejtim të kundërt. E teksa pas mbi 20 orë ndalimi e maltretimi, shumica dërmuese e qytetarëve vazhduan rrugtimin e tyre. Dje 5 qytetarë të Republikës, pjesëtarë të policisë Kosovës, u mbajtën edhe mëtej, prej tyre 4 nga komuniteti sërb dhe një shqiptar. Gjatë mbledhës e qeverisë u informuan për lirimin e 4 policëve, por jo edhe të zëvendësdrejtorit Janković. Pra në mesin e atyre që janë mbajtur qysh herët dhe vazhdojnë të mbahen edhe në këto momente që jemi këtu bashkë, është edhe zëvendësdrejtori i policisë së Kosovës, zotëri Dejan Janković. Ai do duhet të ishte sot në ceremoninë e diplomimit të kadetëve policor, ai e meriton të ishte sot në ceremoni, si zëvendësdrejtor për burime njerëzore, ai është angazhuar drejt për drejt në përgatitjen e kësaj gjenerate të 59 të policisë Kosovës, që në mesin e saj i ka edhe 37 policë nga komuniteti sërbë. Qytetarët e Kosovës nga komuniteti sërb që duan të jetojnë më mirë duke qenë të integruar, ne i mbështesim e i ndihmojmë. Sërbët e Kosovës që duan të jetojnë e duhet të jetojnë më mirë, gjithashtu duke ju shërbyer bashkëqytetarëve të tyre. Ndalimi dje që u bën në ditën e përkujtimit tek ne të krimit gjenocidal Serbisë, mbi civilet e vrarë të djegur në Paklek Drenicës dhe gjithashtu të vrarëve të zhdukurve në rudnicë të Serbisë nga Qikatova e vjetër gjithashtu në Drenicë. Përgjegjëse kryesore për shumë masakra në rajonin e Drenicës dhe për fatin e shumë personave të zhdukur në këto fshatra është brigada e 37 e motorizuar e ushtrisë Jugoslave. Ndonë se kemi bërë marveshje në Bruxelles me 2 maj 2023, për çështjen e të zhdukurve gjatë luftës, ende nuk po hapen arkivat dosjet e krimeve mbi popullin ton të cilët mbahen të mbyllura në Beograd. Në veçanti, për masakrat në Drenicë është e domosdoshme të hapet arkiva dosja e mbyllur e brigadës motorizuar 37 të ushtrisë Jugoslave. Andaj sërish u bëj thirrje partnerëve ndërkombëtar që nga Serbia si përgjegjëse për vrasjen dhe zhdukjen e të dashurve ton, të kërkoj zbardhjen e plot të fatit të tyre dhe drejtësi për viktimat dhe familjet. Është drejt e familjeve të din, por gjithashtu është obligim i faktorëve ndërkombëtar që të bëjnë trysni mbi Beogradin, i cili nuk arriti që ta fundosë të vërtetën në për varreza masive e liçene në Serbi, por vazhdon këtë ta bëj me dosjet e mbyllura në arkivat që i posedon në Beograd. Dhe ritheksojmë kërkesën ton për lirimin e menjëhershëm e të pakusht të zëvendësdrejtorit të policisë Kosovës, zotëri Dejan Janković. Së pari, po të kishte sankcionin ndaj Beogradit, atëherë kur u rëmbyen 3 policët ton me 14 qershor të vitit kaluar në veritë Kosovës, ose atëherë kur u vra rështeri Afrim Bunjaku nga një grupi paramilitarve me 24 shtator të vitit kaluar, ne nuk do të ndodheshim në këtë gjendje. Sot arrestimet në mas që i bën Serbia,
të qytetarëve të vendit tonë, qofshin ata qytetarë të zakonshëm që e përdorin Serbinë si vend tranzit për të kthyer në Kosovë nga vend të Bashkimit Evropian apo për të shkuar atje, qofshin ata zyrtarë shtetërorë si puna e zëvendës drejtorit të policisë, këto nuk do të vinin në shprehje sikur Serbia të ndodhej në sankcione. Mungesa e sankcioneve ndaj Serbisë e ka trimëruar atë dhe unë uroj që ky trimërim i agresivitetit të Serbisë që vjen si pasojë e një nervozit të padurushme të brendshme të saj që rezulton nga suksesit e shtetit ton, të paraqet një etap të re në të cilën do të kuptohet që Kosova është shteti demokratik, Kosova është shteti së drejtës, që Kosova respekton liritë dhe të drejtët e qytetarëve, ndërka që Serbia praktikisht është shtet mafioz, ku një person publikisht lanson fushat për ndjekse ndaj të gjithë të tjerëve. Unë besoj që zyrtarët e Brukselit do ta kenë parë konferencën për media, të cilën e ka mbajtur presidenti i Serbisë në kazermën Vasa Sharapović në Beograd, të shtunën që shkoj, pikrish kur u bën 10 muaj të rëmbimit të tre policëve tonë, Beqir Sefës, Rifat Zekës edhe Shem Mustafës, dhe në ditëlindjen e një sitit special ushtarak Kobra, i cili kishte rëmbyer ata policë. Shteti mafioz, ku krye mafiozi është njëri publik, më publik atje duke qenë president i Republikës, nuk është ndryshe. Unë me këtë rast dua vetëm të citoj çfarë ka thënë presidenti Vučić në kazermën Vasa Sharapović të shtunën e javës kaluar. Kështu ka deklaruar. Dua t'ju informoj se në atë sekond që prokuroria jonë dhe Ministria e Punëve të Brendshme janë vendosur që ta kryejnë plotësisht punën e tyre, e besoj se nga java e ardhshme do të ndiqen dhe arrestohen të gjithë ata që shkelin rendin kushtetues të Republikës së Serbisë dhe ndodhen aty ku ka pushtet efektiv nga autoritetet kompetente të Republikës së Serbisë. Dhe më tej, e vazhdon deklarimin, me qenë se ata gjithmonë thirrën në rendin kushtetues dhe suverenitetin e Kosovës, e ka fjalën për ne dhe partnerët tonë ndërkombëtar, ai thot, ne nuk mund të lejojmë të shkelim mbi suverenitetin e Serbisë. Tani të gjithë ju që shkel një rendin kushtetues Serbisë, të gjithë ju që në çfarë do mënyre merë një pjesë në protesta, demonstrata, në çfarë do mënyre do të mbaheni përgjegjës. Të gjithë shqiptarët që morin pjesë në to, do të mbajnë përgjegjësi. Kjo është deklarat e presidentit të Serbisë të shtunën e 14 prillit në kazermën Vasa Sharapović në Beograd. Pra atje nuk ka as polici, realisht as prokurori në kuptimin demokratik e ligjor të fjalës, ka veç se president i cili është edhe krye polic, edhe krye prokuror. Andaj, ne ju bëjmë thirrje faktorëve ndërkombëtar, që të gjithë shqiptarët të si të përmbahen në burgjet Serbisë, e të si të jenë ndaluar dhe arrestuar atje, të lirohen me njëherë, gjithashtu e në veçanti zëvendës drejtori i policisë së Kosovës Dejan Janković, po them të gjithë shqiptarët, sepse nuk e dim sa prej tyre janë duke u mbajtur në burg e me çfarë akuzash nëse ka të tilla. Nuk është në pyetje dialogu, sa është në pikë pyetje marrëveshja bazike, e cila nuk respektohet dhe shkilet nga Beogradi zyrtar. Dialogu ka qenë i suksesshëm, sepse kemi marrëveshjen bazike të 27 shkurtit të vitit kaluar dhe aneksin e zbatimit të 18 marsit të vitit kaluar. Njëra në Bruxelles, tjetra në Ohër. Ne kemi marrëveshje. Pra dialogu ka qenë funksion të marrëveshjes. Ne marrëveshjen e kemi. Problemi është që kjo marrëveshje po shkilet. Dhe shkeljen flagrante zyrtare publike e ka bërë ish zëvendës kryeministrja Brnabić, e cila në mbledhjen e samitit të Këshillit Evropian me 13 dhjetor u ka lexuar publikisht një letër dhe ja ka dorëzuar zotit Makovec të EAS, ku thotë që nuk vjen konsiderim edhe e kundërshtojnë pavarësinë e Kosovës, ulse në OKB dhe integritetin territorial. Atë cili është kuptimi i marrëveshjes për normalizim të ndaj të gjithë të tjerëve. Fillimisht për kryeministrin Kurti disa pyetje.
Dje kishim një reagim nga bashkësia evropiane për veprimet e fundit Serbisë, e cila vazhdon të shkel marveshjet. Si e vlerësoni reagimin e BE-s në këtë drejtim, me që ishte një reagim jo i rëndëm, duke e ditë se kryesisht presioni ka qenë ndaj Kosovës, a mendoni se do të koncentruhet do më thonë presionin ndaj Serbisë të mos vazhdoj shkeljen e marveshjeve të arriturat anima, dhe a mendoni se duhet vazhdoj dialogu me palën serbe në këtë stad, pra në këtë situatë cilën gjendemi tani, pasi Serbia pra po vazhdon të shkel marveshjet, si që ndodhi djem në ndalesat në Serbi. Dhe me që sot po diskutohet në Bruxell mes krye negociatorve, Zotit Bislimi dhe Petković, a do të diskutohet, a keni informacion, a do të diskutohet edhe për ngjarjet e fundit. Ndërkaq për ministrin Sveçla, arsyet i thatë cilat janë dhenë për vazhdimin e ndalisës zëvendës drejtorit policisë Kosovës, po qëfar do të bëni për lirimin e ti, dhe a do t'ja mundësoni KQZ-s të djelen të mbahen zgjidhje dhe votimet në veri ku pritet të votohet pra ose kundër largimit të kryetarve shqiptar atje, për shkak që 33 shkolla, do me thënë, nuk kam pranuar, 33 drejtorit shkollave nuk kam pranuar që të bëhet votimin në shkollave. Drejtorët të shkollave nuk kanë pranuar që të bëhet votimi në shkollat e tyre, si do të bëhet e mundur, antarët e KQZ-s dje kanë kërkuar që të insistohet mbajtja e votimit në ato shkolla, apo do t'i zëvendësoni me kontenjer, si do të ndodhë? Faleminderit. Ju faleminderit për pyetjet. Së pari, po të kishte sankcione ndaj Beogradit, atëherë kur u rëmbyen tre policët tonë me 14 qershor të vitit të kaluar, në veri të Kosovës, ose atëherë kur u vra rështeri Afrim Bunjaku nga një grupi paramilitarve me 24 shtator të vitit kaluar, ne nuk do të ndodhëshim në këtë gjendje. Sot arrestimet në masë që i bën Serbia të qytetarve të vendit tonë, qofshën ata qytetarë të zakonshëm që përdorin Serbinë si vend tranzit për të kthyer në Kosovë nga vend të bashkimit evropian apo për të shkuar atje, qofshin ata zyrtarë shtetërorë si puna e zëvëzrejtorit të policisë, këto nuk do të vinin në shprejhje si kur Serbia të ndodhin në sankcione. Mungesa e sankcioneve në Serbisë e ka trimëruar atë dhe unë uroj që këtë trimërim i agresivitetit të Serbisë që vjen si pasoj e një nervozit të padurushme të brendshme të saj që rezulton nga sukses të shtetit tonë, të paraqet një etapë të re, në të cilën do të kuptohet që Kosova është shteti demokratik, Kosova është shteti së drejtës, që Kosova respekton liritë dhe të drejtët e qytetarëve, ndërkaq Serbia praktikisht është shtet mafioz, ku një person publikisht lanson fushat përndjekse ndaj të gjithë të tjerëve. Unë besoj që zyrtarët e Brukselit do ta kenë parë konferencën për media, të cilën e ka mbajtur presidenti i Serbisë në kazermën Vasa Čarapović në Beograd, të shtunën që shkoj, pikrisht kur u bën 10 muaj të rëmbimit të tre policëve tonë, Beqir Sefës, Rifat Zekës edhe Shem Mustafës, dhe në ditëlindjen e një sitit special ushtarak Kobra, i cili kishte rëmbyer ata policë. Shteti mafioz, ku krye mafiozi është njëri publik, më publik atje duke qenë president i Republikës, nuk është ndryshe. Unë me këtë rast dua vetëm të citoj qëfar ka thënë presidenti Vučić në kazermën Vasa Čarapović të shtunën e javës kaluar. Kështu ka deklaruar. Dua t'ju informoj se në atë sekond që prokuroria jonë dhe Ministria Punëve të Brendshme janë vendosur që ta kryejnë plotësisht punën e tyre, e besoj se nga javë e ardhshme, do të ndiqen dhe arrestohen të gjithë ata që shkelin rendin kushtetues të Republikës Serbisë dhe ndodhen aty ku ka pushtet efektiv nga autoritetet kompetente të Republikës Serbisë. Dhe mëtej, e vazhdon deklarimin,
me qenë se ata gjithmonë thirën në rendin kushtetues dhe sovranitetin e Kosovës, e ka fjallën për ne dhe partnerët tonë ndërkombëtar, ai thot, ne nuk mund të lejojmë të shkelim mbi sovranitetin e Serbisë. Tani, të gjithë ju që shkelni rendin kushtetues Serbisë, të gjithë ju që në çfarëdo mënyre merrni pjesë në protesta, demonstrata, në çfarëdo mënyre do të mbaheni përgjegjës. Të gjithë shqiptarët që marrin pjesë në to, do të mbajnë përgjegjësi. Kjo është deklaratë e presidentit të Serbisë të shtunën e 14 prillit në kazermën Vasa Çarapić në Beograd. Pra atje nuk ka as polici, realisht as prokurori në kuptimin demokratik e ligjor të fjalës, ka veç se president i cili është edhe krye polic edhe krye prokuror. Andaj ne ju bëjmë thirrje faktorëve ndërkombëtar, që të gjithë shqiptarët të cilët pëmbohen në burgjet Serbisë e të cilët janë ndaluar dhe arrestuar atje, të lirohen me njëherë, gjithashtu e në veçanti zëvendës drejtori i policisë së Kosovës Dejan Janković, po them të gjithë shqiptarët, sepse nuk e dim sa prej tyre janë duke u mbajtur në burg e me çfarë akuzash nëse ka të tilla. Nuk është në pyetje dialogu, sa është në pikë pyetje marrveshja bazike, e cila nuk respektohet dhe shkilet nga Beogradi Zyrtar. Dialogu ka qenë i suksesshëm, sepse kemi marrveshjen bazike të 20 shkurtit vitit kaluar dhe aneksin e zbatimit të 18 marsit vitit kaluar, njëra në Bruxell, tjetra në Ohër. Ne kemi marrveshjen, pra dialogu ka qenë funksion të marrveshjes, ne marrveshjen e kemi. Problemi është që kjo marrveshje po shkilet. Dhe shkeljen flagrante zyrtare, publike, e ka bërë kryeministrja Brnabić, e cila në mbledhjen e samitit të Këshillit Evropian, me 13 dhjetori, u ka lexuar publikisht një letër dhe ja ka dorëzuar zotit Makovec të EAS, ku thot që nuk vjen konsiderim edhe e kundërshtojnë pavarësinë e Kosovës, ulësën në OKB dhe integritetin territorial. Atë cilë është kuptimi i marrëveshjes për normalizim, ku jemi dy palë të barabarta, edhe e cila është e modeluar si pas shembullit të dy Gjermanive të vitit 1972 për njohje de facto reciproke. Pra nuk është problem ecja e dialogut sa shkelja e marrëveshjes. Dhe nuk kam informacion deri më tani se cilat krejt tema do të diskutohen në Bruxell, por kjo do të thotë që nuk kam informacion që do të ketë tema të reja. Nuk më duket që kjo është çështje e dialogut. Përshtypja ime është që bëhet fjalë për shkelje drejtave të njerëzit, për shkelje drejtave të qytetarëve tonë, për shkelje të lirisë së qarkullimit dhe shkelje të marrëveshjeve që janë bërë në Bruksel edhe në Berlin. Është shkel edhe marrëveshjet e procesit Berlinit, edhe marrëveshjet për normalizim në Bruksel, prandaj edhe duket që Brukseli ka reaguar sepse nuk do të kishte kurfar kuptimi më nëse nuk do të reagonte. Por unë sërish mbetem me shpresë që do ta fillojmë një etapë të re në të cilën do të kuptohet se kemi një shtet demokratik si Kosova dhe një shtet mafioz si Serbia, e cila e ka këtë presidentin krye që është më së paku president e zakonisht o krye prokuror o krye policë.